Përshëndetje, do të jemi së bashku në këtë edicion lajmesh, ku ndër të tjera do të ndiqni. Në fjalën e tij në panelin e mbajtur në samitin e Globsec në Prag, kryeministri Edi Rama ka folur për integrimin e Ballkanit në Bashkimin Evropian, ndikimin rus në rajon, si dhe për arsyen se pse Shqipëria pranoi ndërtimin e kampave italiane për refugjatët. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kërkojnë publikisht kryeministrit të Kosovës Albin Kurti që të ndalë veprimet e dëmshme të pakoordinuara dhe që dëmtojnë partneritetin. Reagimi erdhi pasi Prishtina mbylli 5 institucione paralele në veri të Kosovës. Zirohet harta e personave të prekur nga ethet e Nilit në Shqipëri. Tre rastet e fundit janë kapur në Elbasan, janë dy të moshuar dhe një 60 vjeçar. Më herët ethet e Nilit u shfaq në Lushnjë, Fier dhe Kubin. Infeksioni përhapet nga mushkonjat. Reklamimi një pajisje që pretendon se gjen përbërjen kimike të fruta perimeve ka shkaktuar shumë amulli që po peshon mbi fermerët. Ekspertët e sigurisë ushqimore thonë për Top Channel se asnjë mënyrë përveç asaj në laborator nuk gjen dot kimikate të rrezikshme. Në mëngjesin e sotëm në orën 7:40 minuta ka humbur jetën një 56 vjeçar që ishte duke riparuar pjesë të një makine. Ngjarja ndodhi në rrugën Siri-Kodra, ndërsa viktima ishte duke punuar me grup freksibër për riparimin e tamburëve të makinës. Hetimet për zbardhjen e vrasjes së ndodhur dje në qytetin e Shkodrës po fokusohen në shumë pista për shkak të ngjarjeve të shumta që ishte përfshirë viktima me plagosje në Shqipëri e Rumani dhe grabitje në Belgjik. Në vitin 1995 aty i kishin vrarë edhe etatin. Në fjalën e tij në panelin e mbajtur në samitin e Globsec në Prag, kryeministri Edi Rama ka folur për integrimin e Ballkanit në Bashkimin Evropian, ndikimin rus në rajon, si dhe për arsyen se pse Shqipëria pranoi ndërtimin e kampeve italiane për refugjatët. Objektivi i qeverisë shqiptare është antarësimi në Bashkimin Evropian brenda vitit 2030, por kryeministri Edi Rama është i vetëdijshëm se kjo vendimarrje nuk është në dorën e tij, por të liderëve të Unionit. Megjithatë, ajo e cila nuk është në dorën e Brukselit sipas tij, është lidhja e fortë e Shqipërisë me Europën. Ne jemi europianë, ne jemi në mënyrë kokfort të dashuruar me Europën dhe nuk pranojmë jo për përgjigje. Ne do të jemi me Bashkimin Evropian edhe kur Bashkimi Evropian të zhduket, dhe do të ftojmë të gjithë që ta rinisim nga Shqipëria dhe të rindërtojmë një bashkim tjetër evropian. Përballë këtij vullneti kombëtar për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian është një rrezik, hija e të cilit ka filluar të ndihet edhe më shumë në rajon. Rajoni është një hapësirë ku Rusia ka shumë influencë dhe përpara se të jetë shumë vonë, duhet që disa gjëra të bëjmë ndryshe dhe nuk duhet të themi që ka disa gjëra që kanë nisur të bëhen ndryshe, duke nisur nga plani i rritjes, i cili është diçka e re në historinë e integrimit, sepse për vendet që nuk janë anëtare, u jep shans të rinisin dhe të integrohen në tregun e përbashkët. Deklaratat e kreut të qeverisë u bën në panelin e dytë të forumit të sigurisë që po mbahet në Prag. Për shumë vende siguria e Europës kërcënohet edhe nga emigracioni i palishëm. Çështje kjo për të cilën qeveria shqiptare ka qasjen e saj. Nuk i thua dot jo as Gjorgjas, por nuk i themi dot jo Italisë në asnjë mënyrë për shkak të historisë, miqësisë dhe të shumë gjërave. Së dyti, sepse jemi të gjithë europianë dhe duhet të sillemi si europianë, edhe pse po na vonojnë lejen për të qenë pjesë e kësaj familje. Nga njëra çështje në tjetrën, minutazhit të panelit ku ishin të ftuar edhe kryeministri i Danimarkës dhe presidenti i Finlandës i erdhi fundi, arsye e cila e nxiti Ramën të shkëmbente batuta edhe me moderatorin e eventit. Në qoftë se ftoni njerëz nga Ballkani, duhet gjithmonë të zgjasni kohën. Në qoftë se doni memo, sillni nordikët. Ne kur ulemi duhem të diskutojmë, të argëtohemi, sillni çaj. Jo, sillni kafen turke, e të shojmë atje dhe të ardhmen nga filxhani. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kërkojnë publikisht kryeministrit të Kosovës Albin Kurti që të ndalë veprimet e dëmshme të pakoordinuara dhe që dëmtojnë partneritetin. Reagimi erdhi pasi Prishtina mbylli 5 institucione paralele në veri të Kosovës. Përmes ndihmës sekretarit amerikan të Shtetit për çështjet europiane dhe euroaziatike James O'Brien, SBA-ja e tregoi qartë se po i sose durimin me lëvizjet e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, të cilit zyrtari i lartë i bëri thirrje të jap fund veprimeve të pakoordinuara
të cilat si shta ai ndikojnë negativisht në partneritetin mes dy vendeve. Reagimi O'Brienit erdhi pas institucionet e Kosovës njoftuan se kanë mbyllur 5 institucione paralele serbe në veri të vendit, të cilat sipas Prishtinës zyrtare funksiononin në drejtimin e Beogradit. Lidhur me këtë veprim reagoi ashpër dhe ambasada amerikane në Kosovë, e cila tha se veprimet e vazhdueshme të pakoordinuara të Kosovës pasqyrojnë përkeqësimin e partneritetit mes Washingtonit dhe Prishtinës. O'Brien u shpreh se deklarata e ambasadës e tregon fare qartë se Shtetet e Bashkuara janë të shqetësuara nga veprimet provokuese të qeverisë së Kosovës. Ne i bëjmë thirrje kryeministrit Kurti dhe qeverisë së tij të konsultohen dhe koordinohen me partnerët ndërkombëtar dhe të ndalojnë veprimet që ndikojnë negativisht në partneritetin ton, shkroi ai në rrjetin social X. Lidhur me aksionin e autoriteteve të Kosovës në veri, reaguan dhe ambasadorët e Gjermanisë, Mbretërisë së Bashkuar dhe Francës, të cilët shprehen shqetësim dhe zhgënjim, ndërsa folën për nevojën e konsultimit të kujdesshëm me miqtë e Kosovës dhe partnerët e sigurisë. Ndërkohë, KFOR ka shtuar praninë ushtarake në urën e Ibrit që ndan veriun e banuar nga serbët nga jugu me shqiptar. Një ditë pasi autoritetet e Kosovës mbyllën 5 komuna paralele serbe në veri të vendit, misioni paqëruajtës i NATO-s atje KFOR ka rritur praninë në urën kryesore mbi lumin Ibër. Mbi urën që ndan Mitrovicën e Jugut të banuar me shqiptar, me atë të veriut të banuar me shumicë serbe, përveç makinave, është parë edhe një kordon i pjestarëve të KFOR-it. Veprimi i Prishtinës zyrtare u kritikua më njëherë nga Bashkësia Ndërkombëtare, e cila i ka bërë thirrje qeverisë së Kosovës që të mos hedh hapa të njëanshme të pakoordinuar. Kjo lëvizje e ekzekutivit të Albin Kurtit i shtohet pakënaqësive të mëhershme të vendeve partnere, me synimin e tij për hapjen e urës për qarkullimin e automjeteve. Shtetet e Bashkuara, Bashkimi Evropian dhe KFOR-i janë shprehur kundër hapjes së urës në këtë moment, e teksa është kërkuar që kjo çështje të trajtohet në dialogun e Brukselit. Ambasadori amerikan në Prishtinë deklaroi se një hap i tillë mund të përbëjë rrezik për ushtarët amerikan. Misioni paqëruajtës i NATO-s në Kosovë po ashtu ka paralajmëruar disa herë se nuk do të hezitojë të veprojë për t'u përgjigjur zhvillimeve të lidhura me sigurinë. KFOR-i ka pranitë të përhershme në urën mbi lumin Ibër. Deklarata e kreut të gjykatës kushtetuese në Shkup që lajmëron në ndryshime në ligjin për gjuhët kanë gjallur shumë reagime. Shqetësimi është nëse rrezikohet gjuha shqipe si gjuhë dytë zyrtare në Maqedoninë e Veriut. Deklarata e kryetarit të gjykatës kushtetuese të Maqedonisë së Veriut, Darko Kostadinovski, se ligji për përdorimin e gjuhëve ka shkaktuar kaos juridik, e pastaj edhe kaos politik, mosbesim dhe dilema, kanë gjallur reagime të forta në vendin fqinj, si dhe frikën se shqipja si gjuhë dytë zyrtare mund të jetë tani në rrezik. Në pritje të lëvizjes së kushtetueses, nëse ajo do ta shfuqizojë apo do ta lënë në zbatim ligjin për gjuhët, Kostadinovski pohoi në një intervistë për Mian se gjykata do të sjellë vendim të argumentuar dhe me bazë juridiko kushtetuese. Por ai shtoi se zbatimi i ligjit për gjuhët po krijon probleme, pa përmendur sa ka ishte për çfarë problemesh bëhet fjalë saktësisht. Pas pohimeve të Kostadinovskit se ligji dhe mund të shfuqizohet, Agjencia për zbatimin e gjuhës reagoi duke e cilësuar këtë një aventurë të rrezikshme, e duke e kujtuar se tashmë gjuha shqipe njihet si gjuhë zyrtare në Republikën e Maqedonisë së Veriut krahas asaj maqedonase. Koalicioni Fronti Evropian me në qendër të tij BDI-n kërkoi të mos preket gjuha shqipe, ndërsa para lajmërimet për heqje të dilemave i konsideron si të motivuara politikisht. Të çështje nuk kanë dilema dhe janë mbyllur me amendamentet kushtetuese me ligjet e tjera në fuqi, para lajmëron ai. Ndaj kësaj lëvizje nuk ka qëndruar sa kaq indiferent as koalicioni Vlen, që është pjesë e koalicionit qeverisës në Shkup, që e përshkruan nismën në kushtetuese gati si tentativë për grushteti, e nënvizon se ndërsa nuk dëshiron cënimin e pavarësisë së gjykatës kushtetuese, para lajmëron se një lëvizje e tillë e saj do të sjellë rreziqe. Zgjerohet harta e personave të prekur nga efet e Nilit në Shqipëri. Tre rastet e fundit janë kapur në Elbasan. Janë dy të moshuar dhe një 60 vjeçar. Më herët efet e Nilit u shfaq në Lushnjë, Fier dhe Kurbin. Infeksioni përhapet nga mushkonjat. Ndjekim Bruna Kurçykun.
Shkon në 8 numri personave të prekur nga ethet e Nilit në Shqipëri, hartës i shtohet qyteti Cerrikut, ku i prekur rezulton një 84 vjeçar. Po ashtu, në Elbasan, përkatësisht në fshatrat Papër dhe Tregan, rastet e reja janë shënuar 2 persona, një 73 vjeçar dhe një 60 vjeçar. Specialistët e Institutit të Shëndetit Publik po ndjekin hap pas hapi gjendjen shëndetësore të prekurve dhe deri tani garantojnë që nuk paraqitet rrezik për jetën ndër personat e prekur. Ndërkohë, vetëm në qarkun e Elbasanit tashmë shënohen 5 raste pas 2 të prekurve të një jave më parë në fshatrat Gjergjan dhe Jagodin, të cilët tashmë rezultojnë të shëruar. Strukturat e Institutit të Shëndetit Publik pas rekomandimeve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë kanë nisur dezinfektimet në zonat e prekura në bashkëpunim me pushtetin vendor, duke synuar zonat ku ka grumbullim të mushkonjave, të cilat bëhen edhe transmetuese të këtij virusi. Rasti i parë me ethet e Nilit në Shqipëri u shënua në Lushnjë në muajin korrik, ku rezultoi i prekur një emigrant i cili mendohet ta ketë sjell edhe në Shqipëri. Më pas hartës ju shtuan qytetet e Fierit dhe Kurbinit. Virusi i etheve të Nilit shoqërohet me temperaturë të lartë dhe tha i shkakton komplikacione të rënda deri në humbje jete. Deri në mesin e muajit gusht, Bashkimi Evropian ka raportuar për këtë vit 273 raste me virusin e etheve të Nilit. Reklamimi i një pajisje që pretendon se gjen përbërjen kimike të fruta perimeve ka shkaktuar shumë amulli që po peshon mbi fermerët. Edmond Panairi, një nga ekspertët më të mirë të sigurisë ushqimore, thot për Top Channel se asnjë mënyrë, përveç asaj në laborator, nuk gjen dot kimikatet e rrezikshme. Ndjekim Rudina Muçën. Ne jemi Çfarham, kjo bën që konsumatorit të jetë gjithnjë në kërkim të një ushqimi cilësor, duke shfrytëzuar shqetësimin e lidhje me cilësinë dhe sigurinë e ushqimeve që konsumojmë. Disa persona kërkojnë të përfitojnë, të bëjnë para nëpërmjet frikës së fundmi në rrjetet sociale. Reklamohet një pajisje që pretendon që me sinjale elektrike është në gjendje të zbuloj përmbajtje në frutave dhe perimeve. Edmond Panariti, një emër i nderuar si shkencëtar në sigurinë ushqimore, shpjegon se pse kemi të bëjmë me një mashtrim. Nxitimi për të bërë publik vlera të pambështetura me metodat të referencës të listuara në manualit të Bashkimit Evropian të nitratëve nitritëve është i pajustifikuar. Është një gjë si kur ju të shkoni të masni tensionin e gjakut në një klinik specializuar dhe ta masni këtë dhe me këtë orën smart që kam unë në këtë gjë. Jo, shikoni që do kesh një diferencë jashtëzakonisht madhe. Pra kjo është një teknikë komerciale e ngjashme me atë kanaçin që nga ndonjëherë bëhet edhe për çitur orat. Ky aparat që shitet në rrjetet sociale me një çmim të kripur sipas profesorit nuk ju shpëton nga sëmundjet që shkaktojnë plerat kimike. Ai ka vetëm një funksion: t'ju marr para nga xhepi. Matja e kimikateve të rrezikshme bëhet me metoda shkencore vetëm në laborator të certifikuar. Ka një metodë zyrtare të akredituar dhe certifikuar, e cila është e vetmja metodë që ka autoritetin absolut për të vërtetuar ose jo praninë e nitrateve dhe për të përcaktuar dhe sasinë e tyre. Kjo është metoda spektrofotometrike me spektrë të dukshëm dhe të padukshëm. Ky bën një test reduktimi, pra mostrën e hollon, quhet reduktimi me enzimatik, enzim reduktaz. Pastaj mostra futet atje, kjo pajisje. Paniku i krijuar nga dëshira për të fituar sa më shumë para nëpërmjet frikës ka shkaktuar një dëm shumë të madh për fermerët. Prodhimet e tyre paraqitohen pa të drejtë nga përdorimi i pajisjeve të paçertifikuara sipas rregullave të vendeve më të përparuara në sigurinë ushqimore. Nëse je pranë një vendi ngjarje, nëse je pranë një aksidenti, nëse shë abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. Mëngjesin e sotëm në orën 7:40 minuta ka humbur jetën një 56 vjeçar që ishte duke riparuar pjesë të një makine. Ngjarja e rëndë ndodhi në rrugën Siri Kodra, ndërsa viktima ishte duke punuar me gur fleksibël për riparimin e tamburëve të makinës. Në tamburët e kësaj makine të parkuar në anë të rrugës Siri Kodra, ishte hapur sot për të riparuar. Punonjësi i një servisi automjetësh, një 56 vjeçar, kishte nisur punën në mëngjes
me këtë mjet me defekt dhe në kushte jo shumë të sigurta ka dashur të heqë tamburët e automjetit për riparim. Gjatë punës ka përdorur një gur flexibël për të prerë pjesët e dëmtuara, por gjatë punës një pjesë është shkëputur, duke shkaktuar prerje shumë të mëdha në kokë. Fatkesisht, ai ka humbur jetën në vend. Policia është duke hetuar për këtë aksident me pasoj vdekjen e një personi, që duket se ka ndodhur për shkak të mungesës së sigurisë në punë. Indjeri ishte duke punuar pa kaskë mbrojtëse dhe gjatë prerjes së pjesëve metalike. Pajisja prerëse e ka dëmtuar rënë në kokë, duke i marrë edhe jetën. Është identifikuar dhe shpallur në kërkim e autori i vendosjes të një bombe në derën e një agjencie të shërbimeve funerale në Shkodër. Sipas policisë, shkaku i vendosjes së eksplozivit ka qenë një borxh i pashlyer nga pronari ndërtesës së dhënë me qira. Personi që shikoni në këto pamje është duke vendosur një sasi eksplozivi në derën e një agjencie të shërbimeve funerale, që sapo ishte hapur në lagjën Skënderbej në qytetin e Shkodrës. Pak minuta më pas ka ndodhur shpërthimi me dëme vetë materiale, ndërsa e gjithë skena e vendosjes së bombës është kapur nga kamerat e sigurisë. Në bazë të pamjeve, policia ka mundur të zbartë se autori i shpërthimit të ndodhur mëngjesin e 29 gushtit është një 35 vjeçar me precedent të theksuar kriminal. Policia jep edhe arsyen e këtij sulmi, që është një borxh i pashlyer, që ka detyruar 35 vjeçarin që të vendosë eksploziv në derën e agjencisë së hapur nga dy bashkëshortët. Policia bën të ditur vetëm inicialet e tij, BP, dhe e ka shpallur në kërkim. Nga shpërthimi ndodhur në agjencinë sapo hapur, kishte vetëm dëme materiale, për shkak se shpërthimi ndodhi në orët e para të mëngjesit, ndërsa në zonë nuk ndodhej askush. Hetimet për zbardhjen e vrasjes së ndodhur dje në qytetin e Shkodrës po fokusohen në shumë pista për shkak të ngjarjeve të shumta që ishte përfshirë viktima me plagosje në Shqipëri dhe Rumani dhe grabitje në Belgjik. Në vitin 1995, aty i kishin vrarë edhe etatin. Përfshirja në shumë konflikte ja ka vështirësuar edhe më shumë punën policisë së Shkodrës për zbardhjen e vrasjes së shtetasit Elis Roshkodoli. Vrasja në atentat ndodhi një ditë më parë dhe ende nuk ka një pistë të mundshme reale. Përfshirja në vjedhje, plagosje, brenda e jashtë vendit, dyshimet për pazare droge dhe konfliktet e tjera të shumta kanë bërë që grupi hetimor të mos përjashtojë asnjë prej mundësive. Konfliktet e viktimës kanë nisur që kur ka qenë 20 vjeç, deri kur u qellua në atë vrasje mafioze një ditë më parë. Në vitin 2010 dyshohet se Elis Roshkodoli ka plagosur me armë zjarri shtetasin Hysni Bregu, babai i Barush Bregut. Në vitin 2014, dyshohet se është përfshirë në një vjedhje në Belgjikë, arrestuar bashkë me një grup shqiptarësh, po në Belgjikë. Dyshohet se ka plagosur një shkodran dhe një vit më parë është shpallur në kërkim për plagosjen e një rumuni në Rumani, nga ku është arratisur drejt Stambollit. Policia ka mësuar dhe disa konfliktet e tjera ku dyshohet se është përfshirë viktima dhe dyshimet janë se mund të jetë një vrasje e porositur. Elis Roshkodoli mësohet se nga 18 plumbat e pistoletës, 14 i ka në trup. 36 vjeçari vetëdijshëm për konflikte të shumta mbante me vete një pistolet me fishek në fole e gatshme për qitje, të cilën grupi hetimor e gjeti në çantën e tij. Dyshohet se një automjet ngjyrë gri ka ardhur nga rruga Isuf Sokoli dhe 36 vjeçari është qelluar teksa pinte kafe në një lokal në Unazën Perëndimore. Në lokal në momentin e vrasjes ndodheshin 4 persona, viktima, pronari i lokalit dhe 2 klientë të tjerë. Lokali nuk ka kamera sigurie, gjë e cila e vështirëson më shumë punën për policinë. Efektivet kanë mbledhur kamera të tjera për të gjetur lëvizjet e automjetit, por makina me të cilën u krye vrasja hum gjurmët në akse të pamonitoruara. Elis Roshkodoli është djali i Kujtim Haxhis, ky i fundit i vrarë në vitin 1995 në Shkodër, pas një konflikti duke lënë në moshën 7 vjeçare të birin që u ekzekutua një ditë më parë. Në numrin e madh të turistëve që vizitojnë Shqipërinë janë edhe ata që vinë me shtëpinë me vete. Turistët me kamper i gjen gjithandej në Bregdetin e Vlorës. Udhëtimi me kamper është një mundësi për të parë vizituar sa më shumë vende. Kështu shprehen turistët e huaj që po e bëjnë këtë mënyrë pushimi, gjithnjë e më popullor edhe në vendin tonë. Në harmoni me natyrën që ofron vendi ynë, por edhe pranë detit, janë të shumë të huajt që vinë nga vende të ndryshme të Europës, por edhe nga Zelanda e largët. Lutemi që vendet të tilla për camping të mos humbasin gjatë zhvillimit turistik që qyteti Vlorës, por mirë me hapa kaq të shpejtë.
Por gjatë bregdetit të Florës gjen vende pafund të përshtatshme për pushuesit e kamperave, me kushtet e duhura që kërkohen për pushime të tilla. Rastësisht e zbuluam dhe dashurova këtë vend sapo erdhëm. Do doja të jetoja këtu. E çfarë mund të duash më shumë nga jeta kur ke këtë bukuri përballë? Këta pushues italian që kanë lëvizur me kampera në të gjithë botën kanë edhe kritika. Shqipëria ka gjëra të bukura, ka pallate, lungomare të mrekullueshme, por mbeturinat që hidhen rrugës bien në sy. Është hera e parë që vinë në Shqipëri. Flora më duket një qytet me shumë trafik dhe i zhumshëm, por mbi të gjitha është i bukur. Po përbashkojmë Ballkanin prej dy javësh, në Vlorë kemi ardhur dje. Njerëzit janë këtu të këndshëm dhe bregdeti është shumë i bukur. Kemi bërë me biçikletë 1000 kilometra dhe ende kemi 700 të tjera për të bërë. Mesazhi që i bashkon të gjithë këta turistë është që Shqipëria t'i ruaj vende të tilla në harmoni dhe kaq pranë natyrës. Së shpejti do të hidhet shorti për të ndarë 400 banesa të ndërtuara në lagjen 5 maj për familjet që humbën shtëpinë për shkak të tërmetit. Godinat e reja në lagjen 5 maj në Tiranë kanë përfunduar dhe së shpejti hidhet shorti për ndarjen e apartamenteve për 400 familjet e prekura nga tërmeti i vitit 2019. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Veliaj garantoi për cilësinë e punimeve që janë kryer dhe hapësirat e krijuara për çdo moshë që do të banojë në këtë zonë. Është një ditë e bekuar sot për gjithë ata qytetarë të duruar, të mirëkuptueshëm që kanë pritur për banesat e tyre tek 5 maj dhe wow, do të thënë, dhe për mua ishte një habi i jashtëzakonshme se prisja që të kishte punuar me cilësi, po ky kompleksi ngjan një zonë që as privati nuk e bën dot kaq mirë dhe me kaq dashuri dhe me kaq cilësi. Kur shikoj se si është kuruar dhe hidranti, lulishtja gati për mbjellje, gjithë hapësira e ndriçimit led nga brenda, mënyra se si çdo apartament është kuruar. Banorët do të përzgjedhin apartamentet me short dhe me futjen e 400 familjeve në shtëpitë e tyre, zgjidhet përfundimisht çështja e 5 majit. Nga rehabilitimi i kësaj zone do të përfitojnë edhe ata që nuk kanë pasur legalizim. Edhe ata që u përdorën nga politika dhe që në emër të partisë bllokuan 2-3 vjet këtë projekt, do marrin këto ambientet private këtu, që ka një vlerë të jashtëzakonshme krahasuar me barraket që kishin. Kështu që asnjë s'po shef tesrat e partisë, po është turpi i madh që futet politika. Unë e kuptoj këtë teatri tek piramida, tek sheshi, këto janë gjëra simbolike dhe politika ka frikë se mos humbet pik. Po këtu realisht humbet pik, sepse këtu njerëzit nuk po i pyet njëri nga tetra, o të ra tërmeti ose të ra tërmeti. Ky investim, tha Veliaj, duhet të shërbejë si leksion për partitë politike që të mos pengojnë punët publike. Shërbimi sekret amerikan që garanton jetën e liderëve ka pranuar kërkesën e Pentagonit për të dhënë mbështetjen për sigurimin e jetës së Donald Trump dhe të tjerëve. Vendimi erdhi pas sulmit që ndodhi ndaj Trump. Sekretari amerikan i mbrojtjes Lloyd Austin i dha dritën jeshile një kërkese për mbështetje ushtarake shtesë për shërbimin sekret, lëvizje kjo që synon forcimin e kapaciteteve të kësaj agjencie për fushatat zgjedhore të kandidatëve për president dhe zëvendës president në SBA. Shërbimi i sekret ka kërkuar forcimin e operacioneve mbrojtëse pas incidentit të 13 korrikut në Pensilvani, ku kandidati republikan Donald Trump, ish presidenti i Shteteve të Bashkuara, u qëllua dhe i mbijetoi një tentativë ndaj jetës së tij. Zëdhënësja e Pentagonit Sabrina Singh nuk dha hollësi mbi llojin e ndihmës që do të vihet në dispozicion, por Austin vet pohoi se ka dhënë udhëzime për të planifikuar dhe ofruar mbështetjen ndaj shërbimeve sekrete në disa vendodhje përgjatë fushatës. Duket se ndihma shtesë përfshin asistencë në logjistik, transport dhe komunikim. Për masat e sigurisë gjatë tubimit zgjedhor të Trumpit në Butler të Pensilvanisë, u ngritën shumë pikpyetje mes shqetësimeve se si i dyshuari kishte arritur të ngjitej në një çati nga ku mund ta shihte direkt podiumin ku republikani po mbante fjalimin. Shërbimi sekret u shpreh i turpëruar për dështimin e marrjes së masave të duhura të sigurisë dhe pas kësaj ngjarje drejtoresha e tij dha dorëheqjen. Për shkak të sulmeve të ndërsjella mes Rusisë dhe Ukrainës, u shkaktuan dhjetra të vdekur dhe të plagosur. Konflikti ruso-ukrainas mori një hov të ri me një sulm të forcave të Moskës në qytetin e Kharkivit, në pjesën verilindore të Ukrainës, ku u godit një ndërtesë banimi dhe një park fëmijësh, u vran 7 persona dhe u plagosën 77 të tjerë. Mes viktimave, sipas presidentit Ukrainas Volodymyr Zelensky, ishte edhe një vajzë 14 vjeçare. Zyrtarë lokal flasin për një fëmijë të vrarë në park gjithashtu.
Tre persona gjetën vdekje në ndërtesën 12 katëshe të banimit, e cila si rezultati sulmit u përfshidhe nga zjarri. Të lënduarit në gjendje të rënd janë rreth 20. Autoritetet ukrainase thonë se sulmi është kryer me bomba rrëshqitëse, armë këto që kanë sistemin e tyre të navigimit dhe janë të vështira për t'u pikasur. Ndaj edhe janë kthyer në një mjet të frikshëm luftimesh në Ukrainën lindore gjatë muajve të fundit, duke shkaktuar shkatrim në shkallë të gjerë. Nga ana e tyre, autoritetet ruse pohojnë se Ukraina sulmoi me municione thërmuese qytetin rus të Belgorodit, duke vrarë 5 persona e duke plagosur 37 të tjerë. Pas sulmit në Kharkiv, presidenti Zelenski bëri sërish thirrje aleatëve perëndimor që t'i lejojnë Kievit përdorimin e armëve me rreze të gjata veprimi për të sulmuar bazat ajrore të Rusisë. Një sulm izraelit ka vrarë 4 palestinezë që ndodheshin në një autokolon me ndihmë humanitare për banorët e Ripit të Gazës. Organizata Amerikane Ndihmës për Refugjatët në Lindjen e Mesme ANERA, me selinë në Washington, njoftoi se nga një sulm ajror izraelit humbën jetën 4 palestinezë në makinën që udhëhiqte një autokolon ndihmash, automjetet e së cilës po transportonin ushqime dhe karburant drejt një spitali në pjesën jugore të Ripit të Gazës. ANERA thot se autokolona po vepronte sipas një plani të koordinuar dhe të miratuar transporti, i cili parashikonte roje sigurie të parmatosura si pjesë e autokolonës, duke ju përmbajtur marrëveshjes me kompaninë e tranzitit Move One. Sulmi ajror izraelit sipas saj u krye pa asnjë paralajmërim apo komunikim. Në një deklaratë për gazetën Washington Post, drejtoresha për palestinezët tek ANERA, Sandra Rashid, u shpreh se ndër ndihmat e dorëzuara nga autokolona kishte furnizime mjekësore dhe karburant për spitalin e drejtuar nga Emiratet në Rafah. Ajo gjithashtu konfirmoi se trajektoria e tyre ishte koordinuar me forcat izraelite të mbrojtjes. Sipas ushtrisë së Izraelit, sa kaq militantë armatosur kishin marrë kontrollin e automjetit kryesor, ndaj dhe u krye sulmi ndaj tyre. Goditja autokolonës së ANERA-s vjen 2 ditë pasi një kamion i programit botror të ushqimit u qëllua në Gaza. Zyra OKB-s për koordinimin e çështjeve humanitare u shpreh se sulmet ndaj personelit humanitar, misioneve dhe objekteve të tilla po kufizojnë shpërndarjen e ndihmave jetike për Gazën. Një sëmur mendore ka kryer një sulm me thik në një autobus me udhëtar që po shkonin në festën e themelimit të qytetit në Siegen, Gjermani. Vetëm një javë pas sulmit në Solingen dhe një ditë pasi autoritetet në Gjermani u zotuan për ashpërsim të masave me qëllim parandalimin e akteve të tilla, një grua qëlloi me thik në një autobus në Siegen udhëtar të cilët po shkonin për të marrë pjesë në festën e qytetit. 6 persona mbetën të plagosur, 3 prej të cilve janë në rrezik për jetën. Autoria 32 vjeçare u arrestua dhe sipas organeve të rendit nuk ka ndonjë dyshim që sulmi të ketë sfond terrorist. Në autobus ndodheshin të paktën 40 pasagerë, mes tyre edhe fëmijë dhe të rinj, që po shkonin për të marrë pjesë në festimet për 800 vjetorin e themelimit të qytetit. 32 vjeçarja ka dosje në polici dhe sipas informacioneve ajo vuan nga problemet të shëndetit mendor. Kryetari i bashkisë së Siegenit njoftoi përmes faqes së internetit të qytetit se pas rishikimit të situatës së sigurisë u vendos që festa të mos anullohet, çka shihet gjithashtu dhe si shenjë për demokraci dhe liri. Megjithatë, në faqen e bashkisë theksohet se personat që duan të marrin pjesë në kremtime dhe aktivitete të ndryshme atje nuk lejohen të mbajnë thika me vete. Qyteti i Volos në Greqi shpalli gjendjen e emergjencës për shkak të rrezikut shumë të madh që ka krijuar ngordhja e peshqve. Ujërat detare janë mbushur me peshqit e ngordhur që kanë rënë në det nga rezervuaret e ujërave të ëmbël pas përmbytjeve. Pas mbrëmjes së premtes, autoritetet greke kanë shpallur gjendjen e jashtëzakonshme të mbrojtjes civile për qytetin e Volosit, e cila do të zgjasë të paktën një muaj në mënyrë që të trajtohen emergjencat dhe të menaxhohen pasojat e ndotjes detare në gjirin pagasitikos. Organet administrative dhe ato shëndetësore kanë ndaluar banjet për banorët në gjirin në fjalë si dhe peshkimin, ndërsa specialistët thonë se duhen disa javë që ujërat të pastrohen, por leja për peshkim do të jepet vetëm pas analizave përkatëse. Ekipet e specializuara për të pastruar gjirin në fjalë nga miliona peshq të ngordhur që u shfaqën javën e fundit vazhdojnë punën me ritme të shpejta. Pjesa më e madhe tyre janë grumbulluar, ndërsa peshkarexhat të tjera më të vogla po përfundojnë procesin. Gjithashtu në grykderdhjen e lumit Xhiria janë vendosur rrjeta speciale për të mbajtur vëllimin e madh të tyre.
Fatkeqësia ekologjike është një goditje për faunën e zonës, ndërsa dëmë ekonomike kolosale ka psuar gjithë rajonin, bizneset dhe turizmi në Volos. Si pas specialistëve, miliona pesh nga liqeni Karla, që ka tërfishoj si përfaqen e ti pas përmbytjeve të vitit kaluar, kanë ngordur nga temperaturat e larta gjatë verës dhe mungesa e oksigenit gjatë përpjekjeve për të kulluar ujrat dhe për të zvogluar liqenin në fjal, ndërsa pjesa tjetër nga kontakti me ujin e kripur në gjirin pagasitikos. Problemi më i madh tashmë është pastrimi ujrave, dezinfektimi dhe djegja e qindra tonëve peshq të ngordhur, të cilët pasi mblidhen në koshat posaçëm, shkojnë drejt njësi speciale në Larisa. Katastrofa ekologjike është bërë tashmë çështje gjyqësore, me të cilën po merren prokurorët e gjykatës së lartë, si dhe ata të Volosit, të cilët po shqyrtojnë jo vetëm ndotjen detare, por edhe çfarë vendimesh janë marrë nga organet kompetente para kësaj katastrofe. Për Top Channel, Greqi, Aleksandër Marku. Dhe kemi ardhur këtu në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkëmirupafshim.